Shikues të Syripiknet, përshëndetje. Mirë se vini në intervistën e ditës. Sot ftuar në studio kam gazetarin Roland Qafokut, drejtuesi i emisionit Debati në Channel One. Mirë se erdhët. Kënaqësi që jam këtu. Faleminderit për ftesën. Faleminderit zoti Qafoku, kënaqësi edhe për mua. Sot kemi edhe një rast veçantë. Zoti Qafoku sapo ka marrë çmimin nga Federata Panshqiptare Vatra për 110 vjetorin e gazetës Dielli. Një çmim për librin e tij 100 vrasjet më të bujshme në historinë e shtetit shqiptar, libri më i mirë pra, i shpallur nga Federata Panshqiptare e Amerikës Vatra. Zoti Qafoku, ndërkohë që jemi duke ndjekur në këto momente pamjet e ceremonisë, i komentojmë së bashku përpara se të hyjmë edhe në brendësitë të librit. Besoj një moment i veçantë për ju. Ishte emocionuese të dy hymnet, himni shqiptar dhe himni amerikan, ishte kënaqësi që aty kishte një pjesëmarrje të konsiderueshme, jo vetëm të pjesëtarëve, domethënë atyre që fituan çmim, e organizoi Muzeu Kombëtar dhe me këtë rast përshëndes drejtorin Dorian Koçi dhe organizata Vatra, Federata Vatra me në kryetarin e jurisë Merita Bajraktari me Komark. Dhe gjithë fituesit ishin 7 fitues të kategorive. Jo, kishte edhe nga shqiptarët e Kosovës, sepse këtë organizonte Vatra në 110 vjetorin e saj dhe Dielli. Ishin në disa kategori çmimet, në kategorinë e librit, libri 100 vrasjet më të bujshme, mori, do të thënë, si libri më i mirë, po ishin dhe fitues të tjerë të kategorive të tjera, do të thënë që kishin marrë çmime dhe të vlerësuar në këtë jubile të Vatrës edhe të gazetës Dielli. Si e pritët këtë vlerësim, sepse duhet thënë fakt që aktivitetet kësaj natyre i mungojnë Tiranës zyrtare, organizimit brendshëm, duhet vi Federata Panshqiptare Amerikës Vatra dhe të organizojë aktivitetet në Tiranë. Shumë bukur e the Alen, këtu edhe po të ndajë çmime, thonë, e mori Aleni se është i këtij, e mori Landi se është i atij, e mbështeti ky atë. Do dëgjojmë bishtë. Ajo që mua më lumturoi është në radhë parë që këtë çmim të nderoi Vatra, është nuk është thjesht një federatë dhe panshqiptare në Amerikë, po ishte Shqipëria e jashtme. Ishte Vatra atëherë kur nuk ishte Shqipëri, në 1909. Dhe gazeta Dielli, që u themeluan këto një binom më fantastik që ka pasur historia e Shqipërisë, do thënë, atëherë nuk ishte Shqipëri, dhe sot ekzistojnë edhe Vatra, edhe gazeta Dielli. Sa gazeta kanë lindur e janë themeluar në historinë e kombit shqiptar, por nuk ka më si gazetat e para, se gazeta e para në fakt ishte kombi dhe ajo konvertua në Dielli, dhe është akoma sot. Dhe Vatra, kjo që ngjizi ishte tharmi i shtetit shqiptar, mua më kujtohet ajo thënia e famshme e Fanolit, mbau nënë mos ki frikë se ke djem në Amerikë. Edhe sot ne sytë ande i kemi, para si se Vatra nuk e ka më atë fuqin, jo sepse Vatra nuk ka më fuqi, Vatra ka fuqi, po shteti shqiptar, do dhe në ka marë për masa tjera, rëzimi komunizmit, dhe në një farë mënyrë edhe pse themi tranzicion, shteti është konsoliduar, nuk kemi më atë të shteti. Dhe ndryshimi brezave, se ki parasysh Aleqit, nga 24 dhe në 10, kështë shumë pak shqiptarë që emigruan Amerikë. Ishim, po thuaj se vetëm shqiptarë të Kosovës, shqiptarë të Malizia, po atë të Maqedonisë, kështë shqiptarë të Shqipërisë, po thuaj se nuk kështë fare, dhe kemi një diferencë, kemi një halk zinxhiri shumë të fortë që është shkëputur. Por Vatra ka arritur të jetë po aq dinjitoze sa edhe në themelin të saj. Mjafton të themi që dy themeluesit e Vatrës, dy korifejt e Vatrës, janë dhe korifejt e mendimit shqiptar, Fanoli dhe Fajkonica. Dy njerëzit që i kanë dhënë aq shumë Vatrës, po njerëzit që i kanë dhënë aq shumë dhe Shqipërisë dhe historisë së shtetit shqiptar. Mos të harrojmë që ajo nuk ishte thjesht një organizatë dhe një federatë, po kishte deputetë e saj në kuvendin e Shqipërisë vitet 20, Alen. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme për të kuptuar se çfarë rëndësie ka dhe ka pasur kjo federatë. Do të mendosh që ai që sot është kryeministri i vendit, i cili rrallë bën person më erudit se veten, pak në ky është pretendimi i Zotit Rama, kur fletë për Nolin dhe Konicën, do të janë dishepujt e mi, ha? Është gjë, është piktoreske të thuash që Noli dhe Konica janë dishepujt e mi, po duhet të afrohesh atyre, sepse në radhë parë, Noli dhe Konica ishin njerëzit që kanë kontributin më të madh të Shqipërisë në dy aspekte, jo vetëm për atë që ata dhanë për Shqipërinë, Fanoli jo vetëm si kryeminist, jo vetëm si politikan, si deputet, si ministri i jashtëm,
me aktivitet shumë të gjerë politik, po me atë që bëri për Shqipërinë në lidhjen e kombeve, në kontaktet dhe në fjalimet e tij me presidentin Wilson, e takonte presidentin Wilson siç jemi ne këtu tani duke biseduar dhe nuk bëri një fotografi. S'kemi një fotografi neve të Nolit me Wilsonin. Nuk mburrej për atë. Kur ushtarët shqiptar-amerikan të brezit parë shkuan ushtar, shqiptarët e parë amerikan, shqiptar-amerikan. Po. Të brezit parë shkuan ushtar në vitet 1918, mos gaboj 1919, fjalimi i Nolit përpara tyre është një fjalim më të bukur që janë mbajtur nga një shqiptar në historinë e Shqipërisë. Dhe tha, ne i kemi një borxh Amerikës. Shiko çfarë fjalë, çfarë apo faikonica, edhe duke gjetur defektet alen, duke ditur defektet e kombit shqiptar dhe duke i vënë ato në dukje, ai njeri i ka dhënë dimensione të jashtëzakonshme këtij kombi. Kontributi i tij si ministër i Shqipërisë në Amerikë për 13 vjet, por edhe si njeri i letrave, njeri i mendimit shqiptar është jashtëzakonshëm. Rama me vërtet ka qejf ti. Po pikërisht kur ti thua duhet t'i afrohesh atyre, është larg kryeministrin. Unë kam shkruar edhe një shkrim, nuk është rasti këtu të ta them edhe po ta them për të parë. Qofse ti në radhë parë e respekton Noli dhe Konicën, pak të i vendos një tufë me lule kur kanë ditëlindje dhe ditën e vdekjes. Minimumi nuk e kemi para këtë. Kur ti i respekton dhe thua janë dishepujt e mi dhe janë mësusit e mi, të pak të në bëj si Noli dhe Konica. Si të bëj? Mburja, të folu për vete, të bëra gjëra që i shërben kombit shqiptar, janë disa cilësi që në qëllë se do ishe në rrugë në Fanolit dhe Konicës, do t'i bënë ato. Dakor, jo, një gjë nuk e bënë keqë, Rama, atë të shërrit, se edhe ata dy, kur i tha, bas, një nga pajtimet e ty, e tha, e më fajik, tha, ne dy tha, zjemi e pajtojemi, tha, po, si ata erojnë të Homerit, jemi, tha, aj zjemi, tha. Rama, këtu mund t'i njaj. Mirë po, dakor të këtu, po, me kë zjet, me kë e ka me gjithë. Do t'i kthehemi Ramës, do t'i kthehemi dhe situatës politike, por duhet të fillimisht të ndalem tek 100 vrasjet më të bujshme që nga krijimi i shtetit shqiptar në 1912 deri në 2017. Si keni arritur t'i klasifikoni? Alen, unë karrierën si gazetar kam nisur si gazetar i Kronikës Zez. Për mua ka qenë fat, sepse siç thon dhe gazetarët sot evropian, nëse do të bësh gazetar i mirë, duhet të kalosh në Kronikën e Zez. Dhe ajo më ka ndihmuar shumë për të marr jo thjesht vetëm informacionin, por edhe një kulturë juridike dhe një kulturë për atë që quhet insight në ngjarje. Kulmin e këtyre ngjarjeve që unë kam ndjekur natyrisht është vrasja e Majdarit në 12 shtator të vitit 1998. Dhe e ka ndikur atë proces nga momenti që u vra, do të thonë në ngjarje dhe deri në vendimin e formës prerë të gjykatës. Kur e njoha, mund t'jem bërë me dhjetra, qindra, ndoshta dhe mira shkrime për këtë ngjarje, sepse edhe procesi ka qenë shumë i gjatë, edhe jetimit dhe gjykimit, me në bërë një pyetje vetes. Ore, si shvrar i sa boletini? Si shvrar, në që mënyrë shvrar e sa të pashtoptani? Si shvrar, po themi një ngjarje tjetër... Kështë shkëndia e parë për... Kështë shkëndia e parë, dhe më dhënë, unë e njo vrasin e Zemajtarit, sepse kam qenë vetë në ngjarje, nëse unë duat të di si shvraj sa boletini, do shkoj me vëndesë në ngjarje. Këtë princip kam djekur, nuk kam marë në i, do dhe një gjë, kam bërë një gjë që ndryshonte nga ajo punë e përdiqme. Dhe, duke marë me disa ngjarje të fillim të shtetit, i sa boletini, Luigi Gorakuqi, Avni Rustemi, dhe kulmi këtyre që mua gjithmonë janë dy ngjarje alen, vrasja dy Amerikanëve, dy miliarderve Amerikanë në Mamurës, në vitin, në 6 prill të vitit 1924, Robert Coleman dhe George DeLong, pak është shkruar për këtë, për mos të nas pak, unë pretendoj që jam gazetari ose i pari që hedh dritë në mënyrë të qartë, eksplicite, nga fillimi deri në fund, për këta dy Amerikanë, që thjesht kalonde në historinë e Shqipërisë, alen, besoj du ta kesh parë, vrasja dy Amerikanëve në Mamurës. Madje, unë kam hipotezën tjetër, që tani e kam tezë, nuk ishte vrasja e Avni Rustemit, ajo që ktheu në atë që quhet Revolucion Demokratikë Burgjez, në fakt ai nuk ishte Revolucion Demokratikë Burgjez, ai ishte një grup shteti i forcave të majta dhe e kanë marrë pushtetin me dhunë. Është nga momentet e errta dhe nga gabimet më të mëdha të Fanolit, këtij korifeu të mendimit shqiptar që nuk i hidhet poshtë kjo, por për mua është një politikan i dështuar dhe një kryeminist i dështuar. Në 33 kryeministët e Shqipërisë, nëse unë do bëja një listë
me ata që kanë qeverisur më keq, pa diskutim që është fanoli. Si kryeministër. Si kryeministër, si kryeministër. Si kryeministër. Dhe vrasja këtyre dyve solli, do të thonë, përmbysjen e gjithçka që ishte krijuar shteti shqiptar. Sepse 1912, 1924, 12 vjet shtet kishim dhe pa llogaritur honin e madh 1914, 1919, se 5 vjet Shqipëria pothuajse e kishte nuk ekzistonte shteti. Dhe kjo ngjarje mua më troqi shumë alen. Mora shumë e këtë, me arkiva amerikane, arkivat këtu, me shumë detaj. Dhe zbulova? Dhe zbulova, zbulimi më i madh ishte një. Këta nuk ishin dy amerikanë që i vranë Mamuras. Këta ishin dy nga njerëzit më të pasur të Amerikës dhe të botës. Ishin dy biznesmen që ishin një kroçer dhe vinin rreth e qartë botës. Erdhën deri në Durrës, e lanë kroçerën larg, erdhën me vark në Durrës, erdhën në Tiranë, kanë fjetur në Hotel International dhe thanë ne do ta bëjmë me kamion na dilin një shëngjin. Do ta bëjmë me këmbë sikur që nga vendi bukur. Në Mamuras dhe këtë e kam dhe në libër, ata janë vrarë nga autorë shqiptar. Po këtu shërbim sekret jugoslav, serb, domethënë, ka bërë një më nga ato skemat e tyre që më rezulton është nga vrasjet më të poshtra që i ka ndodhur Shqipërisë. Nuk vret alen malësori shqiptar të huajin. Morë për ka vrarë malësori shqiptar me njeri tjetërin e gjak marë, i dim këto më mirë sësa. Po një malësori shqiptar nuk vrisë kur të huaj. Nuk e gjeti gjithë ditë Durhamin, alem, ka të ndojtur me dekadën Shqipëri. Margaret Hazlëk, Lord Byroni për mos llogaritur e të tjerë dhe tjerë që kanë qenë në Shqipëri, nuk i prekte shqiptari, a ishë më tepër malësori të huajnë, ka mundësi. Dhe kalon dhe si një kështu që shoferi, që ishe taksisti, e marë në Tiranë, ishte plagosur. A mund ndodh kjo? Ishte serb o serb. Roli i shërbimit Jugoslav? Ata gjetën dy, po themi, dy hajdu të zonës, dy grabitës, dhe i thanë që i ngatruan, po kalojnë ca, do ikin, janë mendima, kanë ushqime gjëra, dhe do kalojnë nga kjo rrugë. Dhe në fakt, ata nuk ishin ata. Ata ishin dy Amerikanë, biznesmen, shumë njohur në Amerikë, njerëz shumë nderuar. Po në Amerikë, si ngjarje, në shtypin e kohës? Lajmi parë, e kam në libër, lajmi parë, në 7 prill të vitit 1924, gazetat lokale të shtetit ku ishin këta në Kalifornia, dhe pasaj u përhapë në gjithë Amerikën. Dhe reagimi ishte aq i madh, alen sa ambasadori Amerikan tha, Shqipëria bërin 100 vjetë mbrapa. Dhe dyta, luftani Amerikane kanë ardhë në Durrës, në zdhe. Nuk ka ndodhë njerë. Shtetërëthim shqiptar. Dhe pandaj po them, teza ime dhe hipoteza ime është nuk ishte vrasja e Avnirës Temit ajo që përmbyrsi dhe shkatëroi shtetin shqiptar, por ishte vrasja dy amerikanëve dhe pastaj me pak ditë më vonë është vrarë Avnirës Temi. Ambasadori amerikan ka vajtur një ngjarje dhe i ka ndal populli aty i ka thënë nuk vrasim ne, për ne tha një shqiptar, tha, për ne është nder tha të kaloj një amerikan këtu, tha, jo ta vrasim ne, tha amerikanin. E kupton sa i mend çka qen ai që ka thënë. O, përktheheni pak aty, tha ambasadori, tha. Nuk vret banori i Mamurës, si të tha, një tuaj, tha. Ne, tha, kemi ndertë kaloj, këtu, tha. Gjitha këto fakte, i keni tek libri Roland Qafokut, 100 vrasjet më të bujshme në historinë e shtetit shqiptar, unë duhet bëjmë një marveshje bashkë që të ndërthurim aktualitetin me librin. Ju përmëndët të pishtarin demokracisë, Azem Ajdari. Me qënë se keni ndjekur, po themi, aktivitetin e ti politik më herët, por edhe vrasin më pas, keni qenë dëshmitari kohës si gazetar. Shikoni një gjashmëri mes aksionit politik të vajzës Azem Ajdarit, Rudina Ajdarit dhe formacionit politik që ajo krijoi sot? Indiri Azem Ajdari kishte bërë disa herë betime për familjen ti, dhe kur betojsh për fëmijit. Besoj një e keni gjuar në dhjetor të në dhjetës që unë, do dhe në janë, besa ime janë dy fëmijët e mi, se dy kisha tjetë. Azemi nuk ishte lindur. Nuk ishte lindur. Dhe këtë e bëndë e ka bërë edhe kur u plagos për erë në parë, unë vdes, tha, për dy gjera, tha. Për sa liberishën e apjetën, tha, dhe për demokracinë. Dhe besa ime, tha, janë fëmijët e mi. Do dhe në, a i kalën në emrin e vetë një sërën e Shqipërisë, nuk mund ta hedhë do të kur poshtë dikë. Dhe ne nuk mund marim të anja, Azem Ajdari nuk ishte antari akademisë shkencëve. Azem Ajdari nuk ishte studius i thelua shkencor. Askus nuk e thot këtë, dhe askus nuk e mendon këtë, dakor. Jo, duan t'i veshin gjera që parë sy as vetë a i do qeshte, po t'ishte gjallë, t'ja vishtin. Pa i ka dy merita. E para e dhe djetorit në djetë,
Dhe unë them që po aq merita dhe për atë qëndres që bëri opozita shqiptare mas vitit 97, ku mjafton të kujtojmë alej kur Vajti Berisha në PD nga presidenca që dha dorëheqjen, edhe në arkë aty e kishin 100.000 lek, edhe se shoqëroi njëri ka qenë vetëm me robazë që ka shoqëruar. Kjo është për t'u theksuar. Nga mbështetësit e Berishës ka qenë Azim Ajdari. Atë vetë muhim, atë rezistencë, atë që ka bërë Azim Ajdari, nuk ka një politikan dytë. Dhe unë them sot që s'ka lidhe Azim Ajdari me mënyrën se si po funksionon vajzë e ti. Unë me plot etik, me plot respekt për faktin që është zonjë, për faktin që është vajzë Azim Ajdarit, për faktin që është, do të thënë, ka në genet e saj, do të thënë, ruaza nga babai vetë që ka atë aktivitet që ka, por aktiviteti i saj sot politik, do të thënë, është shumë i dështuar. Do të thënë, në rastin më të keq të mundshëm dhe në rastin më të mirë si bën dot bashkë kalen dhe të thuash që kujt po i shërben. Opozita reale është opozita Partisë Demokratike, ajo që i la mandatet. Unë jam kundër asaj, absolutisht. Si vendim, po. Po nuk mund thuash ti që opozita tani janë ata deputetë në parlament tani se është për qeshur tani. Të thuash ti PD-ja është Rudina Ajdari, mbi keq tani. Është për qeshur kjo punë. Zgjidhja e kësaj situate nuk është bashkëpunimi i kryeministit Rama me Rudina Ajdarin. Zgjidhja e situatës është kryeministi Rama me Luzim Bashën. Që të dy unë i bëj fajtor për shumë gjëra, që të dy unë i bëj që kanë drejtë shumë gjëra, se ka drejtë Edi Rama në aspektin formal, kur thotë që mandatet e tyre është gabim. Edhe unë e them këtë. Por, Partia Demokratike ka drejtë në Zotit të thotë me të madhi që opozita e amun, opozita është aty, nuk është po opozita ta deputetit që i bëri listë. Këtu mund të themi prapni që Luzim Basha ka një gabim tjetër me ato listat e si i bëri, e si bëri, sepse aty nuk thuhet alenj, ka dhe disa djem dhe vajze që nuk e kam pranuar mandatin. Një dje ishte Skedilaj Sulozeqi, është i kolegu ynë, një djali urtë, shikon punë e vetë, po njeri me shumë karakter dhe ka bërë deklaratën tje. Dhe kalon ajo, në heshtje ajo. Dhe bëdhën, i miri kalon në heshtje, alen. Ata që kanë bërë manovrime e tjere tjere, pranojë. Po si mund të pranojës tje atë? Kusht, si u bërë e ti deputet? Ma thuj, ma, si, për qa u bërë, si të bërë? Befas ty, 3.000 shqiptarë të votuan, ty, po kusht e ti, mo zotri? Apo listat kur pretendimet ishin për 12 mandate, partia regjistronte 19, për të mbushur listat dhe i 19-ti tani do të pranoj mandatin. Bie fjala se ka edhe të kësaj natyre. Sepse në atë kohë ishte dhe ofez, po të vendosin emrin. Më mirë mos sa vendos emrin në 19-ti mua. Më mirë mos sa vendos fare thoshte. Edhe sikur të fitonte partia 12 mandate, që ishte e pamundur, sërish ti nuk të vinte rradha. Po ata luteshin mos më vendos emrat, po themi dinjitos, mos më vendos fare thoshin, se sa më vendos andej nga fundi. Tani kjo është e papranueshme është. Nuk është karakteriale, nuk është etike, dhe fundi kësaj apo e themu nga kjo studio, fundi ta din ata deputetët që kanë pranuar, apo nuk kanë pranuar, se ka të dy, dhe fundi tyre politik, mbaron kjo historie e sesionit, mbaroj dhe historie e tyre politike, kaq. Do disa muaj apo mund zjasë dhe dy vite? A, kjo çështje, po them, kur mbaroj kjo sesion, mbaron dhe karriera tyre... 21-shin. Mirë, sesioni mund të kemë dhe zgjedhje parakoshme. Po pikërisht për këtë ju pyes. Domethënë, ju e parashikoni disa muaj mandatin e këtyre apo 2 vjet? Kjo është përgjigje 1 milion dollar alen. Sigurisht. Nuk e kam. A ke një nuhatje? Po jo, sigurisht. Nuhatje, nuk është në dorën tuaj, kjo është e kuptueshme. Unë vetëm zakonisht kur bën analiza bën në bazë precedentit. Madje edhe specialistë e jurisprudencës, se ti ke vetë arsimimin tillë, e bën në bazë vetë precedentit. Edhe vendimet e gjykatës në bazë precedentit. Ne kemi disa precedente. Dhe i kalojnë kështu këto, nuk kanë hiqë dorë nga mandati. Dakor, nuk kanë hiqë dorë nga mandati, por në fundin e 96-s ne kemi precedente politik të tillë. A ju kujtohet Sali Rexhepi? Edhe ai, çe ishte? Sali Rexhepi ishte një nga këta, siç janë sot aty. Po, tër bota që ishim me Sali Rexhepin. Sali Rexhepi kur mbaroi sesionin, si ishte asgjë. U bën zgjedhje parakoshme në 97-të. Një vit dhe Sali Rexhepi ngeli Sali Rexhepi. Tani ky Sali Rexhepizimi i kuvendit, do të thon, është qesharaka le, nuk mund ti të marrësh takë jam unë sot Partia Demokratike. Ti vësh edhe emrin e një partie tjetër, Bindja Demokratike, vëra ç'a duash ti. Nuk mund ta përfaqësoj as ata, as këta të LSI-s. Nuk e përfaqësojnë dot. Fundi tyre politik. Opozitë qesharake kjo e krijuarisht. Ajo në parlament? E krijuarisht. Ajo parlament? Po. Ajo është një jo qesharake, por nuk e di, nuk mund të gjesh një fjalë më shumë, është në një humor, e quante kornica humor i pavedishëm. Këthemi të kë
100 vrasjet më të bujshme në historinë e shtetit shqiptar, ndonjë mister që nuk është zbardhur nga ndonjë vrasje. Un pretendoj dhe kam në libër këtë që një nga këto 100 vrasje është edhe ajo e Mehmetçeut. Ajo ka një pyetje prej 3 dekadash që ai ishte vrasje apo vetvrasje. Un nuk kam dilemë, nuk kam dyshim, po un kam bindje dhe në libër kam është vrasje. E lexuat një nga mediat prestigjioze para pak ditësh që kishte nxjerr pikërisht ngjarjen e kohës por të botuar në Amerikë, më duket se The Washington Post, nuk jam 100% I sigurt, po o New York Times apo The Washington Post duhet këtë qenë, që e tregonte edhe në vitet kur ka ndodhur e tregonte si vrasje dhe jo si vetvrasje. Nuk e di nëse e kemi lexuar. Po, patjetër kam lexuar përpara se të botoheshin tani këto, sepse kam u lumtuar shumë duke u marrë shumë me këtë ngjarje. Un kam pasur fatin po edhe këmbguljen për të marrë një intervistë intervistuar të dy djemtë me Mehmetçeut. Kam intervistuar mjekun ligjor që asistoi në vendngjarje që kyri kufomën. Kam intervistuar dhe kam marrë dokumentet edhe të atyre të ekspertëve të kriminalistikës dhe ajo që them unë që është një zbulim me shumë modesti e them këtë, por që jam I kënaqur vet, unë kam nxjerrë aty janë 30 prova që vërtetojnë që Mehmetçeu është vrarë. Unë do të them sot një, e kam thënë dhe në televizionet e tjera, në emisionet e tjera, do të them vetëm një, Alen. Unë kam marrë ekspertizën, ka dy ekspertiza të vendit të ngjarjes. Ajo kriminalistike dhe ligjore. Kriminalistike është bërë nga Strefimftari, ligjore është bërë nga Fatos Arito, babai Milena Aritos, I ish ministres. Dhe të dyja I kam ballafaquar. Ekspertiza kriminalistike thotë, ka qëlluar me dorën e majtë. Mjeku ligjore thotë, ka qëlluar me dorën e djathtë. Tani, unë mjafton vetëm këtë dhe e kisha mbyllur këtë histori. Ndërkohë, aty ka dhe shumë fakte tjera. Kure ja kam thënë, edhe dua ta falenderoj për atë intervistë shumë të mirë që më ka dhënë dhe më ka shërbyer edhe në emisionet e mia, po edhe në libër, do ta falenderoj shumë edhe për sinqeritetin, për përkushtimin e tij, Fatos Arito, ai ka mbetur I shtangur, sepse ai këtë kishte detyrë, që të kyrit të kufomën, dhe të thoshte që të nxirrte 1, 2, 3, 4, 5. Dhe ai ka bërë këtë punë pa ditur Alen, se ç'do bonin persona të tjerë. Dhe në momentin tha që un mbarova raportin, bëra gati veglat dhe do bëja autopsin. Ai ishte autori I autopsisë, ta dish, edhe I Enverogjës. Edhe I fiqëret Sheut më vonë që vdiq në burg. Do të thonë bashkëshortë së Mehmetçeut. Momentin tha që po bëja gati tha, veglat tha, dhe të bëja autopsin, më vjen në urdhër I tha. Autopsia nuk do bëhet. Do të thonë, ne sot kemi një fakt. Si ora të vdiste 27 vjet kryeministër dhe me këtë dhe mos bëhet autopsia, do të thonë do dhash pa dashje dy fakte, jo një. E të tjera I kam në libër. Ndërkohë babai I ish ministres Arito, çfarë pozicioni kishte në atë kohë? Ishte mjek ligjor. Dhe është mjeku ligjor që ka kqyrur kufomën. Mjeku ligjor deklaronte që është vrarë me dorën e djathtë. Kriminalistika, do më dhënë ekspertët e kriminalistikës, do më dhënë të laboratorit të kriminalistikës, mirësisë brëndshme, policisë, do më dhënë, ka qëlluar me dorën e majtë. Do më dhënë, a të bëjmë pyetje unë, a ekziston dhe mundësia të kishe një gabim shtypi? E djathë me të majtë, ja. Asë një gjasë. Zërë Qafoku, librin e keni botuar dhe ribotuar për shkak të shpërndarjes? Jo, unë me këtë rast do të falenderoj shumë dy botuesit e mi, njërin botues West Printin, Edi Vathi dhe Njazi Salikon, njeriu që bërit mundur botimin, dhe ata e kanë botuar librin. Libri është me një tirazh shumë të mirë, është me një tirazh 1000 kopja, edhe pse është një libër voluminos, libri madh, do të thonë ka një shitje me rëtej që jam shumë kënaqur dhe I falenderoj të dy botuesit dhe menaxherët e mi. Ku e gjen librin? Në librarinë Adrian. Adrian, po. Këto 5 minutat fundit të intervistës duhet ndalem pak të situata politike në vënd. Më parashikimin tuaj, në sajt edhe të opinioneve të kryuara edhe nga intervistat që zhvillonin në debatin Channel One, po shkon drejt radikalizimit situata dhe drejt një përplasje, apo do të ketë një marveshje të më hershme, qka do të shmang këtë gjë? Për I të vërtetës, Alenë, lajmet e fundit janë këto që thatë ju, nuk janë lajme të mira, janë lajme të këqija.
ish kryeminist Berisha, ish president Berisha dhe një nga figurat më të rëndësishme të politikës shqiptare në këto 30 vjet të tranzicionit, ka bërë një deklaratë të frikshme dje te Mirela Milori, po ashtu dhe lëvizjet e kryetarit të Partisë Demokratike Basha ishin të tilla që krijonin një lloj tensioni. Ndërkohë në anë tjetër kishim disa diplomatë huaj, ambasadë amerikane sipas zërit të Amerikës, po edhe reagimet zyrtare të qeverisë, dhe jemi në një situatë alenjë që me të vërtetë askush nuk duhet ta dëshironte. Thirrjet që mund të ketë përplasje civile në 30 qershor janë më vërtet të frikshme. Gjë e parë alen, ne kemi fëmijë, gjë e parë që themi, ore, fëmijët tanë do kalojnë një 97, tjetër se mirë ne kaluam 97 dhe është bërë kështu. Gazetar në 97, unë habitem sot, ore, me vërtet kam qenë gazetar në 97, është habitshme, do ishe turshme për këtë klasë politike, alen që Shqipëria të kalon dhe në 97. Nuk e kam vetëm për Partinë Demokratike, edhe pse Zoti Berisha për mua në këtë, me këtë që do ketë për plasi në 97, si në 97, është i gabim, por unë po aq gabim quaj dhe atë të kryeministit Rama që nuk po gjen mekanizmin për të zgjidhur situatën. Opozita reale është Partia Demokratike, kryetari real i saj është Luzim Basha dhe kryeministri i Shqipërisë është Edi Rama. Nëse Edi Rama dhe Luzim Basha nuk gjejnë midis tyre atë marrëveshje, atë miratim që duhet bëjnë ata me njëri tjetrin, që Shqipëria të mos bëjë në 97-ën, do të thonë do ishte një gafë e madhe për këta dy politikanë. Më vjen shumë keq alen që ne gjithmonë kemi thënë faji i Berishës dhe i Fatosnanës si dy politikanë të regjimit komunist që i patëm dhurat të demokraci. Ja pra i kemi Edi Rama dhe Luzim Basha, dy brezit tjetër, së i Berishës, së i Fatosnanës. Këta, në që ose veprojnë, më kej se sa Nano dhe se Berisha, më falë, do të mbetet për të rjetën e tyre nëse ne arrimi në 72. Uroj që këto tjenë thjesht vetëm deklarata të bëra adhe si taktik që unë s'pëllëshoj, ti s'pëllëshon, por unë me cilësin e një gazetari me shumë disti e them këtë që i ka ndjekur edhe në 97-ën dhe them mos o Zot ndodhë kjo, dhe thonë them që ata duhet kënë maturin dhe duhet kënë dhe maturin do të thot edhe të lëshosh edhe të fitosh. Nuk është kjo që unë të avë kushin këtu dhe kaqë. Por ju kreu i qeverisë është aji që duhet bëj pari një hapas. Përgjësia nëse ndodhë në 97 dhe qëfar ndodhë është e kreu të qeverisë. Ashtu si që ka ndodhë ku ka qenë Sali Berisha, apo Fatosnana, apo Ilir Meta, apo Pandeli Majko. Në që se ndodhë një gjë në shtetë, nuk e ka fajnë opozita. U vonë 10 milion euro në rinas, nuk e ka fajnë Luzim Basha, jo, se thotë Luzim Basha, qeveria është ajdute. Qeveria ka përgjësi që të qene të dhe, ajo është përgjësi e parë. Që ose ndodhë në 97, është përgjësi e diramës, ti e kryeministër. Kryeministër do të thotë edhe të dish të marrësh vendime në momente decizive për kombin dhe për shtetin. Kryeministër, do me thënë që ti ta kreshti, të thotë, partia rrugore, partia këshu, partia këshu. Po jo më zëtri, se ka maturit, ti është kryeministër. Ne kemi plot shëmbuj që ka të reguar maturit. Janë aty kryeministrat. E ka aty brenda PS-s, e Majko Meta ka dëndoreqen, Fatosnano ka dëndoreqen. Në qëtë se Shqipëria, kush dhe ishte ai, të flasim këshu më alenë, si me ndonë ti të keshë diçka ndorë, po dhe këtu në televizionin që e ti, të keshë ti diçka ndorë, që po shkonë diçka keshë, po e flakë, në di të njoftu, e flakat celularë, se bëj këtë punë. Jo të drejtosh ti shtetin shqiptarë, të drejtosh qeverinë, po pa tjetë. Ashtu si që du të ketë përgjeshmërinë edhe Luzim Basha, nuk du të eliminojmë të, nuk du të temi që ka 100% rava, edhe Luzim Basha duhet ketë përgjegjësinë dhe përgjegjshmërinë të gjejë një zgjidhje ashtu siç është. Unë nuk futem këtu, unë e përjashtoj këtë, unë jo, nuk bëhet ashtu politika. Tani po themi për një djalë të ri, tani edhe i ri fare s'është Basha, se po është 45 vjeç. 45 vjeç, nuk quhesh më i ri. Ka qenë ministër në tre kabinete shumë të rëndësishme në vend, ministria e brendshme e jashtme. Ka përvojën më se të mjaftueshme. Katër vite kryebashkiak, nuk mund t'i themi më. Jo, po jo edhe në moshë, 45 vjeç, nuk je më Sali Berisha, 44, 89, ishte 45 vjeç kur i ka thënë Amizalis ato gjëra që nuk guxonte kurrë ti thoshte. 45 vjeç. Dhe mbajti mbi shpinë dhe mori përsipër, jo më thjesht mbajti mbi shpinë, revolucionin më të madh që është bërë në historinë e kombit shqiptar. Revolucioni i 1990-s është revolucioni më i madh alen në të gjitha etapat e shtetit shqiptar. Dhe ishte 45 vjeç Berisha atëherë, kaq që sot Basha. Ne themi Basha është i vogël, është i ri, sepse është Berisha 75 vjeç. Po mirë mos e trish, 75 vjeç Berisha, vetëm Berisha e bën atë që
ka atë, po themi, aktivitet fizik e tjera, dhe politik. Po Basha nuk është më i vogël më. I ngeli i vogël, i vogël. Si më i vogël, 25 vjeç. 25 ishte 89. Kush i thoshë Ramizalis, shoku Ramiz, thotë, është vrar njëri te ambasada gjermane. Ja lafe këto, doktor. Nuk ja lafe këto se janë doktor, po vi nga spitali, tha. Ja lafe, dhe nëzirët atje gazeta, ja lafe këto janë fjalë, kota, i doktori, Berisha, ku që thoshe këta alen në 89. 25 vjetë që ishe Berisha tërë. E bëjmë Berisha në aduket Berisha mi maftë në 90-ën se sa tani. E vërejë, sigurisht, do në Berisha sigur ishe 100, atërë dhe tani 75. Zë Qafoku, ishte knejsi që ndam këto minuta bashkë që falem dhe për librin dhe për aktualitetin. Falemderit. Dhe ju falemderit juve. Që me gazetarin Roland Qafoku, drejtues i emisionit Debatin, që në Luan, ishte kjo intervista orës 14, bashkë miropafshim.